Zëvendës kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka postuar në Facebook një status të ashpër kundër vendimit të gjykatës themelore në Mitrovicë për grupin e Drenicës. Drejtësia ka qenë dhe mbetet qëllimi dhe misioni i popullit, i luftëtarëve të lirisë dhe imi. Akti gjykimi për grupin e Drenicës e vënë në dilemë këtë synim, dhe është jo vetëm tendencë për të njollosur luftën e drejtë të UÇK-s, por edhe për të njollosur vetë drejtësinë. Kjo tendencë tani më nuk kumbullohet nga asgjë dhe askush, shkruan Thaçi në Facebook në një status të postuar vetëm pak minuta pasi grupi i partisë së tij në kuvend kërkoi shtyrjen e seancës për votimin e amendamenteve të kushtetutës që themelojnë gjykatën që do të gjykojë krimet të supozuara lufte të UÇK-s.